O Allah, Ti je gjithë shikuesi, gjithë dëgjuesi, El Basir Es Semir, pranuesi pendimit nga robërit e Tu, të lutemi, shikoj hallet dhe dertet tona, dëgjoj kërkesat dhe nevojat tona, dhe pranoni pendimet tona, o pranues I pendimit. O Allah, Ti ai që jep dhe dhuron shumë El Gjawad, I bukur El Gjemil, më I urti El Hakim, I durueshmi I cili nuk nxiton në ndëshkimin e robërve Tu El Halim, të lutemi, na dhuron nga mirësitë Tuat pa kufishme, bëje kabull punën tonë të mirë e të bukur, Ti vetëm të bukurën e don, gjithashtu o Zot, mos na dëno, ne jemi robërit e Tu, o I durueshmi Allah.